Organizata mafioze Ndrangheta në Itali po përpiqe të ruaj kontrollin në trafikun e drogës, jo vetëm përmes eksportit të saj, por edhe duke e kultivuar atë në Shqipëri. Si tratta questa di una Antimafia e vendit fshin konstaton se në vendin ton po mbillen tokat me hashash, që më pas transportohet për te Adriatikut për të shitur. Zbulimi erdhi pas një operacioni të shtrirë në të gjithë vendin, ku arrestuan 28 persona, mes të cilve edhe një shtetas shqiptar. Janë sekuestruar 200 kg marijuanë dhe kokainë. Droga e lehtë vinte nga Shqipëria, ku në bazë të rezultateve të hetimeve janë mbjell plantacione. Të arrestuarit kishin vlerë toka për të mbjell lëndën narkotike. Operacioni i policisë italiane zbuloi një deg të organizatës mafioze, që e ka shtrirë aktivitetin edhe në rajonin e Lombardisë në veri të vendit. Përveç marijuanës që vinte nga Shqipëria, u sekuestruan edhe një sasi kokainë nga Rumania dhe hashashi nga Spanja. Ndër aktivitetet e organizatës ishin edhe grabitjet, ku parat përdoreshin më pas për të kryer aktivitete të paligjshme.